Të ftuar në studio kemi regjisorin Sajmir Kumbaro, një bashkëpunëtor i hershëm i Xhevdet Ferrit. Mirëmëngjes, zoti Kumbaro, një ditë në fakt të dhimbshme për gjithë artin, por edhe për çdo qytetar shqiptar që i kanë ndjekur filmat e zotit Ferri. Si e kujtoni bashkëpunimin me të? Ndoshta është në këtë moment e kujtojmë të mirën. Unë jam i treti regjisor që i besova një rol në Xhevdet Ferrit. Aja filloi karrierën e tij me Dimitrin Agnostin, pastaj e vazhdoi me Skëterin e 43 të Rikard Ljarjes. Unë e mora tek një film aksioni që është edhe dramë psikologjike që quhet Gjurmë në katërsi, që flet për një pilot të ri i cili ka disa defekte gjatë fluturimit dhe tjere tjere, s'po të rëgoj filmin se e keni parë, besoj. Për Gjotën, se kështu i thishim shkurt në Gjota, jo vetëm që ka qenë një aktor me talent dhe vetë fakti që janë mbi 18 regjizor të ish kinostudios Shqipëria e Re, që e kanë aktivizuar film, por dhe më pas, mbas krimit qendrës kombëtare të filmit, ajo aktivizua me regjizor të ndryshëm të ri, të huaj, duke bërë, duke në i dhuru, fut në fondin e kinematografisë, role pikante që mbajnë mund. Unë këtu do të kujtoj filmin e fundit të ti, që quhet Delegacioni, ku janë tre aktorë, Ndriçim Xhepa, Viktor Xhusti dhe Xhota, Xhevdeti, që të regon për fatin një ishtë të përndjekur i politikë, që e përdorin si fasat për të i tregu botës që dhe ja, edhe tek ne po vjen demokracia. Gjota ishte aktor shumë inteligent. Ishte, jo më kotë u bë drejtori qendrës kombëtare, për dy vjetë, për dy mandate, jo më kotë u bë dekan në Universitetin e Arteve, jo më kotë u zgjodhë dhe deputet, i përfaqëson të gjithë, dhe si të thush atë shtresën tonë të artit, bashkë me Robert Drenikën edhe me Ndriçim Xhepën. Pastaj më vonë u bë shefi projekteve të një platforme digitale. Më ka një karrierë, një background mjaft të pasur. Sigurisht, humbja e tij ishte një dhimbje e madhe për të gjithë ne. Jo më shumë, por disa orë për para, unë isha në makinë bashkë me Esat Mysliun, i cili edhe ky e ka pasur në rol. E thamë, që bëhet në Gjotën, se unë një muaj për para nejta me te. Pim kafe bashkë, ishte mirë, thash, ja hodhem duke, thash, unë se shofë që ke, qeret mirë shumë, u gëzu, si fmi. Mi po është smundje e pa besë. Në fakt është moment shumë emocionus, se dhe për ne që kemi ndjekur nga ekrani, jo si keni bashkëpunuar me të, moment i dhimshëm, duhet thënë. Mund të kujtoni diçka nga si ishte ai në sheshin e xhirimit? Jo, ka dy kategori aktorësh. Nuk do të përmend emra, sepse s'kam qejf të lëndoj. Ka aktorë që dëgjojnë shumë dhe i kuptojnë regjizorin dhe sinkronizojnë me të. Detyra e regjizorit është të drejtojë aktorin. Aktori është interpretues edhe krijues, po krijues sekondar që rrjedh nga idetë që i jep regjizori. Xhevdeti ishte bashkëpunues. Domethënë, i thë, ti ke rolin e X. Duhet t'jesh një tip i qetë, t'japësh i demre në i detaj që je studius, lexues, tjerë, tjerë, dhe i vetë gjende mjete për t'a shprekte në përmjet ekranit. Kështu që ka qenë një, po plus që ishte me një guzim të jarëzakonshëm, se si e kam, kër e shofë sot atë film, se më përgjësi nuk e shofë filmat e mi, dhe më, si e kam gjerun këtë film? I më gjenu pas një teknikë. Më erdi një Gjerman, do të më ndimosh, të marrë ca fotografi nga këj film, se më pëlqen shumë këj piloti i ri. Dhe shë, po më tjep, e japim e këshu, se ne po ne i marrë filmat, po ne i vjedhin edhe s'po themi gjithë, jo më që të kur të vjedh me leje tjetërit i merë. Tha, si ke gjiruti atë rënjën e dy bakjeve të avionit, që është Xhevdeti, që ullë avionin, po avionin nuk është top basketboli, që është ka pam, pam, pam. Tha shasën unë nuk e di, dhe se kam gjiru dhe se di që u realizua e plan. Mi po ishte shumë rëzik. Ishte shumë rëzik sepse avioni vetë është një bombë. A i ka me qindra litra karburant, që po të eksplodonte, do të ithë në erë, dhe do hapë, do më dhe ishte katastrofë. Gjota i din të gjitha këto, ja këshim shpegua, komandanti aviacionit Harila ja shpegoj,
ti do hypesh në avion, po do hypesh me një pilot tjetër. E dinte rrezikun. Vetëm nuk hypesh në ato, mund t'i jep të avionit të Rashad Arbana ose Xhevdet Feri. Do t'ishim bashkë, do të gjithë një do kishte një aviator sekondar mrapa. Në rrënë, në sedinë e parë rritë piloti, do më rritë aktori, në sedinë e dytë rritë instruktori, që ishte piloti i vërtet. Edhe me gjithë dhe Gjota nuk, jo vetëm që s'kishte frikë, po kishte dëshirë prapë, për të saherë që më kam bënja 100 e sa fluturime me atë film, do më dhe nështë një film, po t'i hyrë sot nuk e bënë do të njëri, për arsyet jo nga cilësia, se sa nga kosto e madhe që ka. Po ta marim galerin e tipave që ka lujt Xhevdeti, thash, 18 regjizore kanë marë, vetëm në film. Lenën teatrë, se ka vu vetë pjesë, ka lujt e këshue, ka interpretu, po vetëm në kinematografia i ka 18 regjizore. Kush ka në dy filma, kush e ka, nuk ka lën regjizore të vjetër, pa kalun edhe pa i dhenë eksperiencën e vetë Xhevdeti. Këshu që Xhevdeti u kompletu si aktor. Aje më mësoj këtë që interpretimi para kameras është krejt i veçan nga interpretimi teatror. Qofse në teatr, ne i japim prioritet audios, dialogut që e dëgjojmë, në film është imazhi që dominonë. Në kinemaja që e të artë vizivo-auditiv, jo auditivo-viziv. Dhe që vjeti i din të shumë i se ishte djallë me kulturë, djallë me gjutë huja, i letëzushëm, i knushëm, si i themi ne edhe, i komunikushëm, unë kam pas mardhën e shumë të mira me Gjotën. Jo vetëm për i filmit, po edhe vazhdume edhe më mëtej, sepse kemi qenë edhe në bord bashk, në seleksionimin e projekteve, kur atos bëheshin filmat, po në konë, dhe shizë du të këthejmë në konë e nostalgjisë, dhe s'kam nostalgji për atë sistem që ka qenë, por ne patëm shansin e madhë që na u dha mundësia, shumë herë më tepër, se sa të rive sot, që të prodhojmë kinema. Faleminderit shumë që ishe me ne, Xhevdet Feri është nga ata që nuk vdes kur, në fakt, aktrimi, puna e ti, filmat e ti do të mbezin gjallë dhe a i bashkë me ta tek gjdo shikuse dhe gjdo. Do të plëcoj një gjë, pse do mbezin gjallë? Filmi ka këtë magji, sa herë që ne shofim, këto personaje që ne po përmëndim, ose Gjota, do në vi gjallë, edhe ne do arrojmë që a i nuk është fizikisht, po virtualisht a i do jetë vazhdimisht pra nesh. Unë gushulloj familjen, borën, zetën, qoqen, gjithë miqët e tafrët, për këto humbje të madhe. Faleminderit shumë, zoti Kumbari, që ishit me ne sot. Ja, dhe bëjnë, faleminderit.